Ish minatorët në pension protestuan para kryeministrisë për të kërkuar statusin e posaçëm. Ata thonë se ligji i qeverisë nuk i përmbush kërkesat e tyre. Statusin minatorit ne kemi kërkuar pika kryesore, që janë 150% e pagës minimale dhe 1% plus kush ka bërë mbi 11 vite gjysh punë në tokë. Unë kam bërë 16 vite në punë në tokë dhe shkilën me kam nga shteti në pranë kamera, në pranë të gjithë populli shqiptar, shkilën edhe nuk tunet asnjë pushtetar. Unë ne kërkojmë nga qeveria të shikoj sepse na dhanë një lëmosh, na dhanë 1% të çdo viti në tokë. Po atë ai 1% që e për shembull, që me këtë mas pensioni që kemi ne këtu, ai 1% që është nuk blen dot asnjë kile mish. Punojësit e nëntokës thonë se për shkak të zvarritjes së kësaj çështje një pjesë atyre që kanë ngritur zërin as nuk e gëzuan dot pensionin. Ne këtu që na shihni ju sot jemi pak, sepse kur dalim në për shtillat e Tiranës, shikojmë shokët tonë që ikin dhe i shikojmë në për afishe. Nuk e kanë gëzuar as statusin. Minatorët kërkojnë që qeveria të marë parasysh kërkesat e tyre ekonomike, mes të cilave rishikimi moshës së pensionit dhe rritja pensionit minimal që e konsiderojnë qesharak.